Rikthehemi më në detaje me një zhvillim të fundit me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag që mori një vendim lidhur me ndalimin e luftës së Izraelit në Gaza. Trupi gjykuese i institucionit të Kombeve të Bashkuara RZ kërkesën e Tel Avivit për të arkivuar çështjen e ngritur nga Afrika e Jugut në mbrojtje të civilëve palestinez. Izraeli duhet të marrë të gjitha masat për të parandaluar çdo akt që mund të konsiderohet genocid, si vrasja antarëve të një grupi, shkaktimi lëndimeve trupore, krimi, kushteve për të shkaktuar shkatrimin e një grupi dhe parandalimi lindjeve, lexohet në vendimin e shqiptuar në Hag. Gjithashtu i kërkohet shprehimisht Izraelit që të sigurojë që ushtria e tij të mos kryej akte genocidale. Qeveria e Benjamin Netanyahu, qeverisi, bëhet thirrje që të marrë masa për të siguruar akses humanitar në Gaza. Izraeli duhet të parandalojë çdo shkatrim të provave që mund të përdoren në një rast gjenocidi, lexohet më tej në një tjetër pikë të vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Ndër të tjera, urdhëron Izraelin që të paraqesë një raport në Hag brenda një muaji, nisur nga dita e sotme. Ky vendim nuk është ligjërisht i detyrueshëm dhe Izraeli pothuajse me siguri do ta injoronte atë, por do të ishte politikisht i rëndësishëm.